Partia më e madhe opozitare Maqedonisë kërkon dorëheqjen e kryeministrit Zoran Zaev. Pas mbledhjes së strukturave drejtuese, deputeti i kësaj partie Aleksandar Nikolovski tha para mediave se u diskutua për referendumin, sipas tij të pasuksesshëm dhe u vendos për formimin e qeverisë teknike. Referendumi bësh i sobronin në rregullarnosti. Në mbledhje u diskutua për referendumin e mbajtur, situatën aktuale politike dhe u morën disa vendime për ditët në vazhdim. Komiteti Ekzekutiv shpalli referendumin e pasuksesshëm duke patur parasysh se dalja e vetëm 36% të votuesve tregoi vullnetin e qartë të popullit kundër pranimit të kësaj marrëveshjeje. Është e nevojshme që më njëherë të respektohet marrëveshja dhe ligji për zgjedhjet, ku ne presim formimin e një qeverie teknike sipas marrëveshjes së Prizhinës me një mandat prej 100 ditësh. Kjo do të thotë dorëheqjen e Zoran Zaev dhe qeverisë së tij dhe ministrat e brendshëm dhe të punës të përkasin VMRO-DPMNE-s në afat prej 100 ditësh. Vetëm ky është parakusht për zgjedhje të lira dhe demokratike. VMRO ka vendosur krijimin e shtabit zgjedhor, ndërsa lidhur me ndryshimet kushtetuese, partia më e madhe opozitare këmbgul se nuk do të ndryshojnë qëndrim. Për kryeministrin Zoran Zaev, kërkesat për qeveri teknike 100 ditëshe janë të papranueshme. Sipas tij, deri në 10 tetor, do t'u jepet kohë të reflektojë një pjesë e deputetëve opozitar. Në të kundërt, opsioni i fundit mbeten zgjedhjet e parakohshme parlamentare. Institucionet dhanë qëndrimet dhe mendimet e tyre. Besoj se do të kemi ndonjë rezultat deri në fund të kësaj jave ose fillimin e javës që vjen. Deri më 10 tetor është afati për afër deri kur do ta njoftojnë për hapat që do të vijojnë. Shpresoj se njoftimi do të jetë i natyrës se është siguruar shumica e nevojshme për ndryshime kushtetuese. Zaev shtoi se me kreun e VMRO-DPMNE-s, Kristian Mickoski, nuk ka më çfarë të bisedoj, duke hedhur kështu poshtë çdo mundësi për takim mes dy liderve.